Edhe nëse ti nuk doje të bëje, ta bullizoje dhe nuk e bëre, po pse, do me thënë, nuk e, për një moment nuk po ven në dyshim veten që ndoshta pa e kuptuar ti, me të vërtet Eliona është ndjerë e bullizuar? Edhe se është diçka që ti Unë i kërkova falje gjithëve, se Po, pra, kuptova. Po, kur kërkon falje për diçka, nuk vazhdon më të këmbgulësh. Për? Po, faleminderit, natyral. Për faktin që nuk e natyral. bullizova. Se kur kërkon falje, atëherë nuk do kërkoj falje, nëse Kërkova falje që e bëra gjestin kuptimin që edhe pse ndihen të shqetësuar disa realisht shqetësuar, disa thjesht pak shqetësim fake sa që ja kjo merr vëmendje dhe më mirë mos ja jap, thash- kupton? Edhe Akoma me këtë vëmendje nuk o, Po sa ja më pra keni ata, lodhur. unë po flas logjikën atyre, jo logjikën time. Unë po flas logjikën e tyre, se unë se përmend si muhabet, për Zotin. Unë po flas logjikën e tyre tani, disave. Po tani unë po flas me ty, me ty Po, se dua të situata flas me ty. ime se lidhet thash- me ata, edin? Falje kërkova që s'do e bëj shkaku, ama unë nuk e marrë se unë e kam bërë për ta bullizu. Nuk ka qenë tendenca im për ta bullizu. Alba, po përse të gjithë ne çfarë pam e si e pam Sepse duket ishin të kështu? prera të tilla dhe ishte momenti i tillë. Kupton, ka shumë bëj efekti vizual, se si interpretohet gjëja. Po fjalën? Beso. Po dhe fjalën me po, kur t'jepet gjithë gjëja se kam bo kërkesë. T'jepet jo 100%, po gati e Po gjitha. për këtë e folëm pra, po tani prapë Alba, e më fal që po shkuam të ndërhyj, atje. që në momentin që ti po fle me Elionën dhe i thua, unë për një ditë që kam ndenjur me Benitën, ndjem më mirë të fle me Benitën, që këtu nuk është mirë. Moj, po kam drejtën time, moj, se Po të drejtë, më për një ditë, për 24 orë. Po Për 24 orë. Relative, mos më përmend mu kohën. Çështja e energjisë, edhe vibe-it është relative. Unë kështu jam, si njeri. Po mirë, më po... Po tani ju do të kërkoni mu llogari për vibe-in tim. Jo, jo, Po jo, nuk Për është për jo, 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 unë s'po të kërkoj ti rri Po tani gjithë ditën çfarë me faj kam unë se Benitën. me kënd ndihem në O Alba, energji? dëgjo nga një herë moj vajzë, dëgjo moj, më vjo vetëm O fol. Jugirta, nuk është problemi se çfarë dëshire kam unë. Moj, Është puna si ja kam kërku unë asaj. Unë ja kam kërku asaj në mënyrë më njerëzore. Po, Tani lutem po se po më- bëhem unë fajtore me këtë bisedë pse unë e kërkova diçka të tillë. Unë kam po se një ke bërë dëshirë. tjetrën djetë keq, moj. Jo, nuk e kam bërë tjetrën dihet Po keq. si s- Nuk e kam bërë se ja kërkova në s'kuptoj mënyrë fjalën. njerëzore. O, mirë. Po s'kuptove këtë, s'ke kuptu asgjë. Jo, Jugert, në rast se ju s'po e flasim. kuptoni këtë, atëherë ju gjithë se e keni kuptuar si Gjithë gjë. ne e kemi gabim, ti e ke mirë. Jo, po Okej. vetëm ti po e thua këtë, nuk po e thuajnë gjithë. Po si po e them vetëm unë? Të Ne që lutem kemi tani, folur ja gjithë të kërkova në kohë. mënyrë njerëzore dhe i thash, të lutem më kupto, nuk ka lidhje me ty, është Ore, tek pra unë. pak më, bëtë jo, më Po ja pra pyetjen e njëjtë po ma bëjnë, pastaj më bëni mu sepse po i kthejmë temave të Qa njëjta. keni më burr? O Linda, Lutem shumë. ti ke fajin, pra pak më. O Alba, please, veç, dakor. Pse mu drejtove mu? Drejtove Po Hygertës, pra ajo pak ma hapi. muhabet, mirë, Po okej. drejtove Hygertës. Po për këtë Banja temë po halal. flistin me. Banja A do halal. të thënë ti ja bën halal Hygertës, Unë jam mos ma Jo, bën jo, halal. banja- Se ke ndoshta e afrimitet kam pak më fjalën- shumë me Hygertën. Jo për Zotën, po Po tash mos më thoni mua hap ta zi, Po si ta Fajtore themi, për fsheu diçka. razin. po mos ma thoni një shiter kurse s'është e tillë. Po kur s'është e Duhet tillë, një sepse unë qytet kam ta mendimin sqaroj. tim dhe do ta them, Alba, dhe ti do ta dëgjosh. Po ti po më thu që unë jam gabim, ti e sakt vetëm se e thu ti. Jo, unë po them mendimin tim. Ti po pranoj jam ose thu që jam prano. gabim. Si? Po kur ma thu ti mendimin Po tënd është për pra e mua, kam gabuar për përgjegjësinë 24 time të orë, ti flas thosh për veten tjetrën, time. ik ti, se E unë ndjem gabuar, më pse është e rehat gabuar? me këtë tjetrën. Pse ora është për ty fiksuese për çdo gjë, Si unë nuk ora? funksionoj me orë. Si, Unë si, funksionoj si. me I energji. ti Lidhje Ndjem ka me ora. ku është Tani ajo ky është tjetra në botëkuptimi lojë, im. nuk je ti Po vetëm unë ja në sqarova lojë. asaj dhe ajo tha, "Okej, e kuptoj." Sa për informacion. Mirë, okej. Tash ju lutem shumë. Ajo tjetra nis Relative me është qa, çështja e unë- ndjesisë, Nuk nuk është është e jam sensitiv, caktuar unë, vlla. fikse për çdo Po, njeri. Mos e do të Fikse minojt është mbrapa, shkenca mos e. që japin njerëzit. Bijes. Çështja e energjisë dhe gjërave tjera duhet janë nis me qa. relative emocionet. Mirë, okej. Në rast se për ty është ndryshe, për mua është ndryshe. Se duket pas se sigur e kam bë me tendencë ose me ndonjë gjë, po s'ka lidhje Të bani fare. Londrini prank. Po them që që aty, Demek që është aty ishte zanafilla e çdo Tu gjëje. fole. Jo, nuk ishte, se ajo tha e Aty ishte, kuptova. aty ishte. Ajo tha e kuptova në momentin që ma bëri Po lërma pyetjen. ajo tha tani, ajo tha, A në rast ai ajo ka tha. të mu për sy e faqe kuptova dhe zgjatë të tjerët temën që është mërzit, atëherë ajo është të ngjilli mbuluar. Të Po, ajo lutem është Hygerta të tani. ngjilli mbuluar. Mirë, okej. Në rast se unë diskutoj me ty diçka, Nga se o Hygert, diskutoj me ty diçka. Bëj një pyetje që fjala jam mërzit nga një gjë që kam dëgju për ty kundrejt meje. Dhe ta bëj pyetje. Dhe ti ma sqaron dhe them, a, kuptova. Në rast se unë shkoj tani e zgjas të tjerët, sikur jam mërzit prap, i bie jam tregu thënë gjithin mbulu me ty, sa me ta bo barë. Dëgjo, ajo nuk thirri askënd, këtë po ta kesh sigurt. Pse keni kriju atëherë bindjen? Si bindjen? Që ajo edhe pas bisedimit me mu ishte akoma e mërzitur? Më fal, a erdhe ti me Benitën atje te kolltuku për të thënë që kishte ndodhur një gjë e tmerrshme? A ishe ti? Po gënjej. Ky është momenti kur unë hyra në dhomë dhe pashë ajo kishte marrë vendim për ne të dyja bashkë vetë me mendjen e vet. Kupton? Po kjo ishte ajo reagim tjetër. Këtu është gabimi, o Alba, më dëgjo pak, të lutem, ma dëgjo për herë të fundit dhe nuk ta them më, se e shoh që nuk. Po janë dy momente të ndryshme më Jo, jo, një sekond, këtë logjikën që thua ti. Në momentin që ti, rastësisht, se ashtu erdhi, u vendose në një shtrat me Elionën, Po. okej? Sepse je në Big Brother, po të lutem më dëgjo. Për ta cektu edhe këtu për me më vlerësu pak. Hmm. E kuptova që kishte hall, jo që starti të jetë saktë, e pashë ishte pak shu, i thash, ok, hajde të unë flem te dopjo dhe unë shkova fleta në divan se s'isha rahat natën e po parë pra, akoma pa njoftë asnjë njeri kështu. Dhe nuk u ankova për këtë gjë, dhe nuk i thash krevati është i imi, i thash është i joni, prapë se prapë. Në rregull, tani, ti nuk je te shpia jote, te dhoma jote, te krevati jot. Po. Ti je në një format po. ku të kanë vënë ca krevate në dispozicion. Po. Dhe do sajohesh, Toni po fle me Bian, tjetri po flet me tjetër, çfarë rëndësie ka, okej? Iku kjo. Pra ti me Elionën në një krevat. Po. Ti ndjehesh shumë mirë me Benitën, ke vibe-in tënd, do që të flesh me të. Edhe s'ka asnjë gabim deri këtu. Okej, dhe ti thua pastaj që unë ja propozoj, dhe pastaj e shoh që është futur me bizhame në krevatin e vet dhe mori vendim, thua ti, për mua. Pas bisedës me mua jo, ajo mori vendim për veten e vet. Dhe ka gjithë drejtat e botës, ka gjithë drejtat e botës o Alba. Ka gjithë drejtat e botës ta marrë vendim për jo, veten e vet. Dua të fle këtu dhe s'e detyron dot. Jo, jo, nuk më kuptove, nuk më kuptove, nuk më kuptove. Më dëgjo edhe pak me vëmendje. Çdokush ka të drejtën e botës të flejë aty ku është vetë, por aty ishim të dyja bashkë. Po. Dhe kur je me një krevat dopjo, do të thotë që i ke bashku deri diku bashkë të drejtat. Për Po. krevatin dopjo për flejtjen. Tani, ajo që shkoi që u fut vetë te krevati, pa fol me mu ishte pasi unë ja thash bisedë, Drit, kshu kshu kshu, gjejmë një zgjidhje, Në rast se rrim, se vetëm krevate dopjo kishte në dispozicion, Po. dhe i vetmi krevat dopjo femër tjetër ishte Shkurta, Po. bashkë me Benitën. E di pra këtë historinë, po flasim për vendimin e Elionës. Se po e Po ta zgjasim, po e bëjmë sqaroj pra tërkuz. pse po ta tregoj që është pak gabim. Dhe pse e thash atëherë dhe nuk e zgjata më asnjëherë, se nuk doja me e zgjat një muhabet të tillë. E thash njëherë u kry. Po po përsërisim të njëjtën gjë ja më pra. zemra. Iku te krevati vet moj motër. Te krevati jonë. Po. Po pra, po E po ka diferencë. Po pjesa vet, çka ke punë me ty? Po, Çka ka nuk punë është me ty? ndame me mur ajo. Po ça? Po nuk është Po ndame nuk e ke me mur, se ju shtëpia po jote më se po ta sqaroj. Je në një format moj. Aty kur mund të të vërë dhe në tokë Po dhe të flesh ju në tokë. flisni sikur është e ndame me mur, moj. Po nuk u ankova moj atë shumë sa po e bëni, moj, se jeni duke më çudit. Moj ti po thua, E ajo thash tek veshi pu bizhame njëherë. dhe u fut krevat. Çka ka E këtu? thash tek pu Çka ka të keqe? një herë që pas bisedës që bëra unë me atë, me njerëzillëku, më në maksimum, Po, s'po e vë në dyshim. që i thash një opcion konkret, por jo që ai është opcioni, a, Bia, të lutem pak? Prit, moj, prit, prit. Po, të lutem pak. Të lutem ti, prit. Ishte pra i bindur që do ishte yja Qa ke tani? e prime-it parë. Po duket që e bën pak si me qëllim. Prit. E hangri. Se si jena budallin tani. Ajo tjetra si kur ka ardhur të që është nomin e Çfarë bëjnë njerëzit për kamerën? Për një cigara, të lutem pak. Ore, Po e kuptojmë tendencën tani po nejse, hajt se po bëjmë pak si naiv. Pusho, pusho, vetëm pusho. Po, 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 për çfarë, do me thënë, po, s'po tregon, do me thënë, Tani, pasi ndodh biseda në njerëzillëku më maksimale, Okej. që ja sqaroj nuk ka lidhje me ty. Sa jo direkt erdhi me pyetje sikur e kam bë për atë. Ja sqarova, nuk ka lidhje me ty, jo po kështu, jo po ashtu, jo po këtë, jo po atë. Pastaj thash, një opcion konkret është ky. Unë prapë me natyrën time ekspresive ja thash, jo për t'ja thënë asaj urdhër. Opcion është ky, konkret, por mund të shofim edhe bashkë, do shkojmë bashkë te dhoma dhe e zgjedhim. Ajo mund, për këtë që i thash, shkojmë bashkë te dhoma dhe e zgjedhim, shofim kush janë opcionet, më tha, okej, në rregull, u dakordësu me këtë gjë. Pastaj iku, ka ndodhë që ka ndodhë, unë nuk e di çfarë, dhe pasi mu më tha në rregull, me këtë muhabet që e lam të dyja bashkë, që do shkojmë te dhoma bashkë, do shofim bashkë, ajo zgjodhi shkoi dhe u shtri vetëm. Okej, e drejta vetë e çoshi vetë, po është një krevat i përbashkët, se unë prandaj po fleja në divan, se unë nuk jam rahat, fle në një dopjo, më dëgjo pak, ore më dëgjo pak iden time, të energjisë time, se s'po më kupton. Ajo e din këtë gjë, se ajo e ka parasysh që unë po fleja në divan, shkaku se s'mund fleja një njeri në dopjo edhe pse e ka pjesën e vetë, si që po thoni ju, po jo se ka lidhje me atë, ka lidhje me mu, me çështjen time që s'jam mësu të flej me njëri tjetër, përveç se partnerit tim që kam bashkëjetu. Kjo është situata. Tani, i vetmi person që ndihesha më ngrohtë, unë edhe me atë kur u shtriva, prap rrisi shumë larg se s'jam mësu, nuk jam shumë rahat. Se çfarë ndodh natën pa vetëdijeni, që mund të afrohem pak fizikisht, unë nuk e di këtë gjë. Unë flas derisa jam unë në dijeni. Dhe unë, kur e pash atë që shkoi e mori vendimin vetë, me veten e vetë, për gjëjen tonë bashkë, pasi u dakordësu vetë paraprakisht që do futemi në dhomë bashkë dhe do gjejmë një zgjidhje bashkë, unë thash, Okej, thash, e bëri, e bëri, ja thash njëherë, që nuk është mirë që e bëre, pse u dakordësu më bëjmë diçka, po ja thash prap me qetë me normal, as nuk e ofendova, as nuk e shava. Hyri Benita bëri bisedimet e veta me atë si e ka ajo, ndërkohë që i thoja Benit ndalu pak, po Benita e ka të vetën, nuk mund të mbaj përgjegjësi për reagimet edhe për sjelljet e të tjerëve, edhe po të kem afrimitet më të madh, se secili e ka veten e vet në përballje me të tjerët, nuk jam unë zoti ose pronarja asaj, dhe tani, pas një momenti, pasi unë po rria aty si më e tërhequr, Benita u ngrit tha, ja ku ka një tek. Unë i thash, ok, shumë bukur, po shtrihemi këtu të dyja. Se jam tip praktik, modest, e kupton? Edhe ika më dola unë nga dhoma, unë atë gjë e thash vetëm njëherë, nuk e zgjata. Po. Ku doje me dalë tani? Tash ku është problemi këtu? Po ku doje me dalë, pra se mbajte gjithë të ligjëratë dhe s'kuptov, s'më po, trego, a ku doje me dalë? Thelbin. Unë po nuk jam gabim me këtë gjë. O po të them tjetër gjë. Ti thua, mori një vendim për krevatin ton, e Po. mori. Po gabim pra ishte. Po jo pra s'ishte gabim, këtë po të them. Ja pra se more mesazhin tim që të thash. O, mirë. Rrjedhshmërinë kronologjike të bisedës, të dakordësimit dhe të gjërave. Dhe këtë bisedë nuk po e bëj se dua me nxjerr atë keq. Po ma hapët tani, po më quani vazhdimisht gabim dhe jam e detyruar të sqarohem pak. Unë nuk po them gabim, unë po të them mendimin tim. Për mua ajo ka marrë vendimin e vet. Dhe mu më quajte gabim, për mënyrën si e logjikova unë, sepse e the pak para, je gabim me mënyrën si e ke mendu. Është mendimi im pra që je gabim, ti mos e prano. Dhe unë kam drejtën time ta them edhe një herë. Po, mos e prano. Po edhe unë kam të drejtën ta them. Po thuje pra, po atëherë mos u ankoni kur unë flas, pasi thoni. Merre ku shkosh me fjet djalë, merre me veti. Unë po të them. Po pse Merre me veti se ta di sa që të rrim pa te mor, merre me veti se na çmeni. Kjo tani nuk është. A se na çmeni por zotën ball. Bar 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 ball mor ball ball. Pse nuk e thyri? Po na çmeni mor, na çmeni. O e qysh se ke ardhi. O e gzu tan shtëpia se si ke ikti më çe të fol. Po na çmeni mor. Nuk mundet kush me baj muhabet e sen. Po ke qysh se kena dal jashtë, a jena të të largu mo njëri. Or, or nuk e kuptojmë diça, Po nuk e kuptojmë diça më shok. Tash, a, a bëjmë, a dona me të nimu, dona me të nejnë krah, Po, s'marrim vesh. faleminderit për ndihmën. Yes, finally. Hik mërë në lënë, s'mund na me baj muhabet, a s'mund na me baj, do me nërhy dhe me maj 7 orë ligjërat. Ah, rujt zoti, natën e mirë, finally. Po, si mu marrë me te? Huh? You hear the silence night. I ka më Po, po, qa ba me? Po na, qa me ba me ty? Qa me ba me ty? Është e papërballë. Fol, fol taman, fol taman nuk të marr vesh. Fol me të keq vlla, deli keq. Qa me ba mo shok me ty? Duhet, o a qu një televizion i madh nuk po din Oh, zot. mu marr me ty. Bro, I don't understand what happened. Po qa marr bro, qa? I'm so tired. Po, ose kuptojmë na, le, rrit, fol, tana, këtu do me kuptu Jo, ti. jo, as ka për ta pranu ajo. Po, është... Dhe, dhe, e di që them unë, ajo, bravo. Po kjo është e keqja. Po jo më bëtë klohet. Ajo nuk e beson, O vë, klohet o logjika më vë. Dhe ky është, ky është problemi klohet logjika, më se nuk e kuptoj, klohet logjika, klohet. Tash unë nuk e di. Si mu marrë vesh me ty, si me fol me ty, me fol me të mirë. I bani një pyetje, ma trega tha, okej, ma trega. 10 minuta muhabet, unë o më hupe pe tems, nuk jam të të marrë vesh, ku do me dalë. Në fund i tha, më falë, tha mesazhi, jo tha, pa, se ka pe tha ti mesazhin, jo, jo, po që ta tham edhe herë. Edhe janë nisë prapë me të njëjtën gjë. Po, jo, jo, e të- të- e tregon një version tjetër, tash, a ka Po, një po, konceptin e njëjtë, a ka që ajo një ka dikush, drejtë. a Po, nuk ka, po, nuk a e ka një pranon, banor nuk e këtu si pranon. e beson versionin se i kam thonë, Të lutem shumë, hajde të gjejmë një zgjidhje së bashku. Nuk e beson kërkush këtë version. Po ti unë e Këtë version s'e beson kërkush. Edhe thash, nëse e përqafon, nuk do të thotë që ajo duhet ta pranojë. Çka ka ndodhur more zot? Edhe një pyetje kam Kjo është bërë e çuditshme. Po. Kur the që du me të largu, kush doni me më largu? Ta di të paktën që mos ju afrohem më. Siç na quajte ti. Unë jo. Netflix, për shembull. Alba, s'po Kush? kuptojmë, Ti dhe Alba. kush tjetër? Alba, nuk po kuptojmë si mund s'jam me ty, Alba. Ti je selektiv po në s'jam këta na mirë, momente, Alba, me sepse ty. Po Hygerta s'jam na hapi mirë, Alba, me temën, ty. Nuk e hapa temën unë Alba ishe duke folur, thash, a mund të ndërhy? Jo, temën A tonë ti e mund të hape. ndërhy? A ishe tu fol me Linën? Alba nuk po dina se si, nuk po dina tha, trego se si. Fillove ti, sepse ti Kërkova leje, fillove po, të thuash je po. gabim për kështu, je gabim për ashtu. Kur një njeriu ti thuhet, je gabim për kështu, je gabim për ashtu, unë aktivizohem të them, prit pak se nuk jam gabim, se e di shumë mirë se çfarë kam bërë. Ama ti mos mbërtit mu kur vjen këtu se pse më sheh vetëm mu duke fol për momentin dhe të mendosh sikur Jo, unë jam moj ajo që Alba, jam. jo, moj Alba. Ti tani Tham dua të ty, moj lutem Alba, të se më kena japësh pak 5 orë që janë hap përgjigje. perdet, jena këtu edhe Të ti tu majt lutem. ligjërat, moj Alba. A A, kupton vetëm mërë se unë po kena... flas. O Alba është edhe... O Të Alba lutem- ka 5 orë të që lutem zonë një njët vetëm... pyetje, të Vetëm lutem këtu, një jo më jo mos pyetje u lut kam. hiç se nuk du me Ti dhe dëgjuj. kush Jo tjetër, mos se u lut ti more hiç. përgjegjësi për të Alba mos u tjerët. lut hiç Alba. Të lutem, kam një pyetje. Po Kush jo mos jeni du me, ju? nuk du me tani pyetjen tonë hiç. Kush jeni ju? Nuk du me Ne tani jemi pyetjen tonë banorët hiç. që jemi të gjithë të barabartë, secili ka të jeni- drejtën e jo, Kush fjalës. jeni ju që tha ai që nuk dum, dum do të largojmë? Nuk ishte largim fizik. O Pyet Alba, u atë, lodh me sa Alba, je u tha. lodh me Çfarë e Alba, kishe 5 fjalën? 5 Ti 5 dhe orë kush? vetëm ti tu majt Do të ligjërat. thotë që U ju lodh ba- me Alba. pas keni biseda ndërmjet njëri tjetrit, ndoshta përderisa ti e more përgjegjësinë, jo nuk kemi, nuk po flas për ty, flas për atë. Dikushi, 2, 3 Tash veta, kjo ose është teoria 4 ose jote. 5, A është teoria jote? Është psikologjika ajo. ti Bravo! the, Jemi disa. Është teoria jote Kush? maje ti, din ti. Po kush mbaje përgjegjësinë e fjalës që the? Unë pyetje po ta S'du me bëj. majt Po Alba, përgjegjësinë e edhe fjalës. si.